Qeveria e Kosovës në mbledhjen e mbajtur ka ndar një fond prej 87 milion eurosh në mbështetje të qytetarve dhe bizneseve në kuadër të fondit për rimëkëmbje ekonomike. Kryeministri Abdullah Hoti tha se nga kjo shumë do të përfitojnë bizneset, familjet me asistencë sociale, ata që merren me bujqësi, fusha e ndërmarrësisë, institucionet kulturore e ndërmarrjet publike. Nga 87 milion euro, 60 milion euro do të mbështeten bizneset për varësisht prej numrit të punësuarve që kanë, do të thjerësojnë këtë çështje në maksimum, duke mos kërkuar që bizneset të aplikojnë në Ministrinë e Financave ose në qeveri ose në ministrit përkatëse për të marrë këto fonde, por do të përdorin kritere shumë të thjeshta, bazuar në numrin e punëtorëve që kanë bizneset në dhjetorin e vitit 2019. E dyta, nga kjo shumë, 7.5 milion euro do të ndajnë për asistencë sociale, për familje që janë asistencë sociale. E treta, Ministrisë e Bujqësisë do të janë ndajnë nga kjo shumë edhe 12 milion euro. Ndërkohë, kabineti qeveritar ka miratuar 15 marveshje bashkëpunimi me Shqiprinë. Njëra nga këto marveshje parashe edhe kriimin e një fondit të përbashkët për mbështetje të shqiptarve në luginën e Preshevës. Në mbështetje që do t'japim në punësim, duke nëzitur bashkëpunimin mes odave ekonomike, mes bizneseve dhe duke promovuar drejt për drejt punësimin. Për te i kësaj, në kuadër të marveshjeve që do të nëshkrujmë me Shqiprinë, do jetë edhe krimi fondit përbashkët të mes të Kosovës dhe Shqipërisë për mbështetje të shqiptarve në luginën e Preshevës. Në nëshkrimi marveshjeve të aprovuara në qeveri mes Kosovës dhe Shqipërisë, pritet të bëhet më dytetor në mbledhjen e dy qeverive. Në mbledhjen që pritet të mbahet në Shkodër, është bërë ditur se do të miratohet një deklaratë përbashkët e dy kryeministrave, të cilët rekomandojnë kuvendin e Kosovës dhe atë të Shqipërisë që të mbikëqyrin zbatimin e marveshjeve që arrihen mes dy vendeve.